Prokuroria e Korçës përfundoi hetimet dhe dërgoi për gjykim 11 persona, të akuzuar si organizator të prodhimit dhe shitjes së 722 kg hashash, e cila u zbulua gjatë operacionit të koduar Velçani në Pogradec. Për 4 persona të tjerë janë ngritur akuzat e moskallëzimit të krimit. Në tetor të vitit 2010, policia gjeti dhe sekuestroi drogën të fshehur në pyllin e fshatit Velçan në Pogradec. Lënda narkotike ishte ndarë në 40 thas, ku dy prej tyre kishin 18 pako të mbështjella me natriban, ndërsa pjesa tjetër e hashashit ishte e mbështjellë me batanie e bërë gati për tharje. Gjatë operacionit, policia arrestoi Kristian Totën, banues në Vlorë, ndërkohë që shpalli në kërkim persona të tjerë, të cilët sapo pan policinë arritën të largoheshin. Dyshohet se droga kishte si destinacion Italinë. Pranë zonës ku u gjetë lënda narkotike, policia sekuestroi edhe dy armë zjarre që dyshohet se i posedonin personat që ruanin ngarkesën e hashashit.